Mirsa, mirëmëngjesi, mirëse erdha. Mirëmëngjesi Edonisa, mirëse erdha. Mirëse u gjeta. Faleminderit. Kemi mëngjeset, po besoj se sportiste nuk i ke problem. jo, si kam problem. Si e fillove ditën sot? Sot u qova mëngjes, u bona gati dhe direkt këtu. Do flasim sot për shumë çka në një farë forme për gjithë karrierën tënde të deri më tanishme, gjithçka ka filluar si e re, si lindi dashuria për futbollin, si e kuptove tek vetvetja. Mas pari kam luajtur me vllahun tem edhe djalin e Agjes. Kur më kanë vogël, fillimisht tani kum vazhdu edhe në lagje. Pastaj me shkolla dhe u hap ekipin Drenic, ku më ka ftu trajneri Fisnik Lushtako, prej atushit kum fillu, domethënë, me luajtë që 8 vjet. E mendoje që do ta kishe edhe si një lloj profesionin të ardhmen apo fillimisht e mendoje si hobi, si kot lirë? Fillimisht e kam menduar si hobi, edhe kur kam kot lirë me vazhdu me lujt, pastaj ja nisi nga dalë të u bo si profesion. E do nisa, a ke gjatë fëmiri, se kështu a ke lujt edhe sportet tjera? Apo... Po, kum lujt volejbol. Pse pikrisht futbolin? Bile volejbol kum ushtru edhe 2 vjetë. Volleyball, ke ushtru 2 vite. Mandej e ke kuptu pasionin që ekipi për futbolin? Po, kru hap tani mandej ekipi për futbol, ku më vazhdu andej. Gjithmonë e ku më desht edhe familja jeme rrjedh dhe den kanë tradit me lujtë futbol. E pas keni këtë frimën e sportit që dominat. Po, vlavi, agji, babi, edhe në gjithë. Edhe, amo jam femna e vetme në familjen teme që lujtë futbol. Me qëra fjalla për familjen e Donisa, po besoj që për krajen e familje se ke pas 100% kur ke dasht realisht me umar me futbolin? Për krajen e kom pas mas pari prej mamit, se kur kom fillu me lujtë, e kom pas babin jashtë vendit Kosovës edhe fillimisht ka qenë prekrarja prej mami tem, kështu që e falenderoj shumë. Edhe sot, jo veç mami, por tërë familja më prekrarjnë në gjdo aspekt. Si njërën e tash që jam bo drejtoresh, më kam prekrarjnë, edhe se i përket sportit, jam shumë falenderu se që e kom një familje që më prekrarjnë për gjdo gje. Po vlau, si e ka pritë në fillim? Vlau, më të thot drejtën, mas shumë të u gëzu që une ja kom njësë me lujtë, se i vetë mjaj në shpi për i këzhurë në fillim me top, tani u bona adhojnë e tash 2 vetë, ma pak. Bënin deshe familjare kështu në herë, njëherë si konkurente e fort, ka pjesëtarët e tjerë? Gjithë qysh. Bili, para një jove që shtu kena lujtë. Cila është pozita jote në fush? Pozita eme në fushës është mesfushore shkatruse. Shkatruse? Po. Si po ecë për momentin futbolit, tash më je shumë angazhuar, si që tham edhe me një dëtyrë të re? Për momentin shumë mirë, jam shumë knaqët me ekipin edhe jam shumë e lumëtur që ekipim ka besu tek mu, tek puna jeme. Një sport i cili dhe më vonë ka qenë dominuar kërësish për meshkujve, si e kanë gjendjen ekipet e femrave në Kosovë? Me të thot drejtën një edhe shumë mirë, po mi krasu me vitet të kalume ka përparu shumë. Dhe më tho, kena përkroje më të madhe se vitet të kalume. Cilat janë pengesat më të shpeshta që... Pengesat më të shpeshta janë që futbolin nuk është për femna, ju nuk dini me lujt, ku diti që o futboli, ku diti me full për futbol, ama gradualisht kam fillu njerëzit me kuptu që futboli është edhe për femna, se futboli nuk një gjini, po, ka dhe ata prej aty në njerëzve që ende mendojnë që futbolin nuk është për femna. E pikrisht kjo pjesa mu me interesoj, si ju ke përgjigj këtyre loj komenteve që t'ka marrë realisht? Me të drejtën, fillim jam bo nervës shumë, adin e mërë shumë ofër zemre, po kërë e këmë po që nuk kanë mundale, këmë vazhdu punën teme dhe këmë e cë drejtë. Po tashmë ti e ka arrit ato që ka ke dosh në doshta dritikon, sepse në doshta ke ambicje shumë atë ndoja, e kjo më interesoj pjesa se si u ke përgjigje dhe si ke... Shumë mirë që më bënë këtë pytje, ju këmë përgjigje me arritjet e mija që jam dheri këto. Definitivisht. Ndërkot e këvajcat e tjera, ka pas të këtu ndikim këto komente? Po, me të thotë e drejtën ka edhe prej atyne që njo që janë ljargu prej sportit, të pas kritika, edhe jo, s'kam pas shumë beshteti prej familjes, edhe ju kam bot gjitha bashku, ka pas shumë talent, adin ka mujtë ma rritë shumë, po të i marë parasysh komentet, u tërhek prej sportit. Si ka qenë edhe mbështetja institucioneve dhe rëmëtar, sepse ndoshta edhe nga to ka mungu vedisimi, kampanjat edhe për futbolin e femrave në Kosovë. Shumë, nuk është që shumë investojnë të na.
A dhe në futboli femnav ka shumë nevoj për me investu. Oshtë, mëj me thotë që duhet edhe shumë punë, shumë vjetë për futboli femnav me arritë një nivel shumë atë lartë, se që e mendojmë. Pasi që ka potencial, po ashtu edhe në këtë pjesë. Ka shumë talente, ka shumë, sa që nga njëherë trajnerin a thotë të shekon djallë, ja kështë po hajrin futbolit. Ndërkohë, Donisa, për momentin bënë edhe pozitën e kapitenit të Fernikelit, apo je edhe futbolistën e fush përveç detyrave të tjera. E ke mendu që në tardën më fokusu të kënjera me hejës dorë nga tjetra, apo ku ku është e vetë më shumë? Normalisht që ardhënja veç duhet me vendosë shumë shpejt, po me thotë drejtën e kom edhe një plan saj përket karrierës të me futbolistike, kom një plan që me dëpërtu jashtë vendit të Kosovës, kur t'i boj do vjetë karriera to, e kom dërmend më këthy vetëm si drejtoresh e ekipit. Ku do shkojet luaje, me qenë se planet janë jashtë Kosovës? Planet janë jashtë Kosovës, prishmerit janë në Zvicër. Në Zvicër? Janë rrugët e hapëra dhe më tash? Po, vetëm jena gati, dhe më thotë drejt fundit. Drejt fundit finalizimit, shtu edhe të mërveshtë, në avjen mirë. Shumë shpejt, dhe më thotë vetëm po pritet procedura e vizave, shumë gjerë. Po mërzitësh pak që po largosh nga Kosova? Më thotë drejtën shumë, e sidomos për ekipin të Fernikelit, se jam shpirtnisht e lidhë në madhe ekip, po dhe më thotë gjithmonë po mendoj për më të mirën e karrierës tëme. Definitivisht, pse jo më pas të kthehesh sërish edhe... Sërish te Fernikeli. Te Fernikeli. Ndërkohë, Denisa, përveç kësaj pjesës së futbollit, shpeshherë në kuadrë të portaleve, të medjave, komentuash edhe për duken. Si të bojnë me undi këto komentet? Nga një herë, ku morë shumë komente, ti shko për modele më sluj futboll. A din edhe gjithë një metë. Po, që me ba, dhe në kom stilin qështu jam, se në futbol zakonisht na femnat jena ma sportiste, kena një varsili pak ma ndryshe, po në kom qëllu, dhe adin dina në ciklet nga njerë, se edhe ka që tifozët prej stadiumit bërtasin, oj modele, adin pse jo orë këtu, se ki venin këtu. Shala bile femnat jo. Jemi më bështetë, bile, jo si meshkë që nga parajgjikojnë pak. Nga njerë femnat jenë ma shumë gjelozë se ma shkojtë. Po që kjo nuk ka ndalë, pavarësisht, të i vazhdu punën tonë edhe jetë është më shumë e sukseshme. Nuk jam ndalë me punën te, me ku ma rritë dhe rikëtu edhe nuk e kam njetë më merë me komente se që ka thujnë. Sepse mi pasë parasysh komente, definitivisht nuk isha këtë ku jam sëtë. Kështë edhe sekreti, apo jo? Kjo, pikrisht kjo është sekreti. Atëre, Donisa, edhe një mesaj i fundit, duke qënë se karjera jo të pra ku ke arrit direkto, normalisht ka qënë me shumë sfida, me shumë komente, me shumë paragjykime, që ka arrit direkto, sepse realisht rasti jo të është pak më ndryshe, pra një famën që merët me futbol, që ka arrit pozita. Na jep një mesaj për gjitha ato femra që tani po të ndjekin edhe që kanë përthuaj se ambicje për me arrit që shkë botit. Isha po dëshirë që mos mu dorzu, komente të të mos më ndëgju, edhe me ecë për para, në qovë se ki talent me vazhdu, edhe me pas besim të vetja jote. Mas fillimisht me pas besim, pastaj me vazhdu. Se na sigurisht të na femnat pak në sport mungën besimi, edhe aja frika se qka pëthlojnë, për që në kom pas besim shumë të vetja, normalisht në gjithmonë me mbështetjen e familjes, ku ma rritë dheri këto. Mirë, e Donisa ishte shumë nëhatësi që të këshëm kështu edhe falimderit që ishte. Shumë falimderit për ftesën. Falimderit shumë, Donisa. Do shkojmë shumë shkurt me pamjet të Prishtinën, se më pas me Lorën Shpërblysa.